O e Buder, sharja e besimtarit është thurje, vrasja e ti është mohim, ngrënja e mishit të ti është mos bindje ndaj Allahut dhe shenjtëria e pasurisë të ti është shenjtëria e gjakut të ti. O i dërguar i Allahut, çfarë është përgojimi? Ti përmendësh vëllait tënd atë që nuk i pëlqen. O i dërguar i Allahut, nëse ajo që i përmendet gjendet tek ai, dije se nëse ja përmend atij atë që është në të, e ke përgojuar, e nëse ja përmend atij atë që nuk është në të, ke shpifur ndaj tij.